Iftari 18 majit në Ulqin nuk ishte vetëm një ceremoni e zakontë religjioze në shtëpi private apo restorane. Organizata jo qeveritare Amaneti, me ndihmën e donatorëve dhe vullnetarëve të shumt, arriti që të shtrojë një iftar për 2000 persona në Plazh të Vogël. Kjo arritje e madhe tregoi se ulqinit dhe qytetarëve të tij nuk u mungon solidariteti dhe dëshira e mirë, sidomos në raste të veçanta. Në këtë iftar, përveç qytetarëve të thjesht, ishin prezente dhe përfaqësues të gjitha konfesioneve fetare, përfaqësues të politikës, njerëz të artit dhe kulturës nga qyteti i Ulqinit, edhe më gjerë, mysafir nga qytete të tjera. Nevrys Shaptafi, në emër të organizatorit, u drejtua të gjithë të pranishmëve me këto fjalë. Jemi krenar sepse qytetarët e Ulqinit kanë treguar nivel të lartë të humanizmit, të kulturës e të solidaritetit. Ky iftar mundsohet nga populli i Ulqinit për gjithë qytetarët. Jemi krenar sepse sofrën e iftarit, e cila simbolizon mirënjohje e falënderim, dashuri e respekt, e kemi të mbushur me gjitha të mirat, të cilat janë ndihma nga qytetarët, nga afaristet dhe nga gratë duar arta të qytetit tonë. Iftari, përveç dimenzionit fetar, ka edhe dimenzionin emotiv, sepse në iftar ne ndajmë ndjenjen me atë kategori për cilën duhet të kujdesemi gjatë gjithë vitit dhe mësojmë se sa me lehtë përballohen sfidat kur jemi të bashkuar. Gëzimi nuk është gëzim kur s'kemi me këtë ndajmë, por as pikëllimi nuk është pikëllim kur kemi me këtë ndajmë. Të gjithë ne kemi nevojë që me agjerim dhe adhurim të arrijmë paqen me Zotin, lumturinë me veten, dashurinë me njerëzit dhe ndihmën me nevojtarët. Në sofrën e iftarit, të gjithë patën mundësi që të shijojnë edhe gatimet tradicionale të Ulqinit. Organizatorët shpresojnë që kjo sofër të bëhet tradicionale. Për sofrën e iftarit në Ulqin, u dëgjua edhe përtej kufive të Malit të Zi, të cilët e vlerësuan lart gjestin e të gjithë popullit të Ulqinit.